dhe ju si personalitet publik ju shohim jo rallë her me bashkëshortën e juaj në paraqitje në publik, qoftë ato në për agenda zyrtare, po edhe takimet përditshme dreka jo formale. Si e kalut, Shën Valentinin? Mire kemi kalu, në fakt me Violetën a qdo dit e kemi Shën Valentinin. A, sa mirë. Do të thot, po është pjesë e traditës si shqiptarët jemi. Mm-hmm. Shumë i sinqert, na gjithmonë se kjo ka qenë gruaja. Kjo është ajo as diçka më shumë as më pak në bëse e shumica e tradicionale të tonë, mundohemi me respektu traditën që kemi. Familje, me respektu fëmijët, se ata janë bazamenti i familje tona dhe shtetit tonë në parma. Dhe kjo e me të se është pozitive. Kjo në dalon, si kam nuk ka shumë kongë, tjerë për faktin, se dimi që mu andaj nga vime dhe dim po ashtë me ndërtu edhe familje dhe shtetë. Okej. Në ndërku përshojme edhe fotografi bashkë me bashkëshortën tuaj, zënjëm Violeta. I dhurua diçka për këtë Shën Valentin? A e surprizut me ndërni dhurat? Është diçka që ka i dhurëm shpesh njëri tjetin. Mirë është, mirë jemi të knaqen të ditë nga 14 shkurti. Këtë 14 shkurtë e kemi festuar vetëm me nxjezin për arsye se marveshje edhe me Violetën ka vendosur që shtegun e ushtrisin të hartë Kosovë, shtegun e liris ta kalojnë pikrisht në këtë ditë, cila është e veçanë si pjesë edhe mingrit si sensitivitet një situate dhe krenarijet kaluar cilin e kemi pasër e kam kaluar malet e pashtrigut te kufiri. Andaj nga ka qenë porta e liris, nga ka qenë shtigjet e luftëtarëve tanë. Njështë edhe një prej aktiviteteve që pa dyshem u përcallë edhe prej kolegve tanë të diskut informativ, përse që e kemi po që në 14 shkurt pas dite në këndarë për diçka tjetër jo për bashkëshortën. Kur jemi tek familja, për pos zonjës Violeta, jug, zonjës bashku edhe 4 fëmijë mrekullueshëm, 3 djemë dhe një vajzë, i paqë me shëndet pikëspari, të cilët sigurisht u abu njëtën halamat lumë të unë edhe mëngjesin edhe drekat, darkat, gjdo fest tjetër familje, më besoj. Duhet jem shumë e sinqert, se cila familje i damë fëmijë në vetë dhe ne e bajmë të njëtën, i rujtë zoti gjithë fëmijët e Kosovës, fëmijët e botës, ajo qëfar mundohem zbashku me gruan Violetën. Fakt, ajo e ka peripecin ma të madhe vështërsit për faktin se të rritë është 4 fëmijë, nuk është e leta që ma të i përkur. Një pjesë të madhe të kosë, unë jam edhe një pjesë në angazhime, si do që tjetë për mua, besoj edhe për gjithë prindrit, edhe Violetën e gjithë, po gjithë prindrit, ja janë kuptimi jetës, i rujtë zoti, po mundohem ja u kryu kushtet, e mira, kjo është kushtet dinitoze, asë mos mila zdru, pa asë mos mila me hjekeqë. Edhepse në 5 ditat, fëmijët i pamë në fotografi janë të vegjel, të të katërtit? Dvegjel janë, djali madhë është 16 vjeqarë, vajzën e kemi sugarin, është 7 vjeqare. A i lazërën më shumë të ata, të regom dhe. Ja, është veçanë, që të janë veçanë, po vajzat ishin ma dashura, edhe pse edhe djemë të shumë dashur jam, po vajzat ishin vetë kështu si natyrë. I rujtë zotit gjithë, vajzat djemë, krejtë Kosovës. Okej, për pas familjes të juaj që po shohem, kam dëgju që je shumë i ofërt dhe i viziton shumë shpesh edhe prindrit e tu në Mitrovicë. Të cilët, shqyqysh zotit mirë me shëndet edhe rrët në djetave, duket babaj në të një vjeqës. Babaj i ban 92 këtë vetë, nana 90 vite. Jenë, e kam obligime e konsideroj, për arsye se jëmë silë mirë, por fati i kom biton, pasaj më ka fut në rrugë cilën ju kom silë shumë të lashe dhe ju kom silë shumë do të toja gale, unë jam vetë prind, e di që ka do të thotë kjo, po ata e kanë majtë mirë, e kanë majtë mirë edhe janë të regu dinitas për faktin se kanë qëndru, e kanë di që ka edhe mundet me qenë, rëzika qenë gjitha familje tona,
po prindri tanë ju kemi shumë bërë, tash mundohemi të pakten njerëzisht, të jemi sa ma ofër tyre dhe të qëndrojnë, po burë që nuk më javlaj, e falenderoj vlezër që ju qëndrojnë shumë mirë, nipat, mbesat, konatat, po edhe one me Violetën e me fëmijë sërë kemi ko shkojmë. Qëfar komentit jep nana më së shpeshtja, apo të ndonjerë djali ja mu këpute, u lodhe, nga tje, nga tje. Ja, shumë besimtare, gjdo dytë në fjallë, e ka pas edhe sot kër i ka 90 vjetë, me Zotin, të rujtë Zoti, Junimov Zoti, këto i ka, edhe gjdo herë natyrë shumë edhe pëse unë duhet mi kërku, a ja thotë, bëna halal. Po, është, ja nana të una kanë jikë shumë.